Investimet e Bashkisë së Tiranës në infrastrukturën e qerdheve dhe kopshteve kanë sjellë rritjen e dukshme të cilësisë së këtyre shërbimeve. Kryetari i bashkisë dhe njëherësh kandidat për mandatin e 4-të, Edi Rama, gjatë vëzhgimit në përfundim të punimeve të kopshtit Xixëllonjat në njësinë bashkiake nr. 7, tha se bashkia është vendosur të plotësojë të gjitha kushtet në qendrat sociale. Ktu tek Xixëllonjat do vinë fëmijët nga foshnje në qerdhe deri në ditën e fundit të kopshtit, fëmijët e gjithë kësaj zone dhe do rriten bashkarisht në një kujdes të posaçëm. Ne sot kemi strukturat më të përparuara dhe të niveleve europiane në qerdhe e kopshte. Kopshti i Xixëllonjat do të funksionojë si një institucion integruar, qerdhe si edhe kopësht, i cili ka të instaluar sistemin qendror të ngrohjes, si dhe instalimin e radiatorëve në të gjitha ambientet. Kapaciteti i kësaj godine do të jetë 220 fëmijë, ndërsa në vijim të përmirësimit dhe standardizimit të shërbimit janë krijuar dhoma të veçanta për mjekun, punojësin social, salla për trajnimin e prindërve dhe lojrave për fëmijët. Edhe ju gjysha dhe gjyshe, me këtë strukturë ju lehtësohen krahët, se merrni për krahu njëri tjetrin dhe shkoni pini kafe atje, ndërkohë që me fëmijët merremi ne gjatë pjesës më të madhe ditës.